Ke more venin këtu e ka pos. Huh. E shyqyr. E zotë i ta vetë. E moj gjyshe, shyqyr që zateta vetë. Qysh je? Mirë, mirë. Kokëshe dal në rrezën ma të mirën. Ja ty be dola me kqyri herë shka ka te kakni pari. Po se tu punu kesh diçka për mas këtu, edhe veç dola hasht kqyre edhe najsen. Ti qysh je? Mirë, mirë. Qysh pe qani me gjyshe këto? A, mirë ty be, mirë po. Bab gjyshe? Për marak. Për marak? Vallahi o gjyshe ngam që po të thëmë. Pi që erdhe që të ven. Po. O more ke këthy. A pse edhe shëret shpisi ke dhonë? I kom thonë, unë e gëzgjen, ka dal, ka dal, krejt kom i qitë në binar, po ty be. Vallahi gjyshe ka dal, ka dal, je po e kish një farë, na i thojna e sert, e shtirë. Apo më kupton? Shqip je tu fol. Po qata, ngam. Po ta merr menja o ti djalë, shqip jem tu fol, si këtu si atje. Qata. E sert, e sert, po me ven. Jo, jo, për me ven hallall të kuft. Këtu punëtor nuk ka. Nuk ka, pe që erdhe ti ke qitë nëpër pika. Unë e ka pak bo, ballo më nësha me punu. Po ku me punu e gjyshe? Me një hu, a thurët gardhe e gjyshe, veç unë në këtë shpi. Na, ka ona jonë thoj me një lule s'çel pranvera. E, a pe sheh, po ngam shyqyr që gjeta vetë këto. E kam qef mi ndrru do llafe me ty. Po ty pe fol shka dush. Si punë që e bëj unë, apo të pëlqej këto si? Po, po, mirë, mirë. Bën edhe ma mirë, po. Mirë, mirë, mirë. Po, a pëshe, këtë muri unë e kum thurë që kë, që kë, që kë, që kë trup. Pe luj ka pak. Po, lunë e gjyshe se i ka bo vjetë edhe kë. E, ty be duhesh mi nejt gati. Duhet mi nejt gati, po, unë veç unë nuk muj. Unë apet po të thom, pej që erdhe ti, i qite në pika këtu. Nga të ora, nga të livadhi, nga të bosha, nga keti ke. I ke angazhu në punë, hallall, hallall, hallall. Po, Ja. nga... Që ka të kish nevoj, unë jam këtu. Mos një ta tjerë, që ka dush, unë e ty të njëmoj. O, për krah të kam qështu. Ti be edhe unë jam këtu. Po, pak, pa ma lun bishtin edhe ti. Pse, mori, unë po mënuna më të ardhë për shtrat. Mos mi luj fjallët, pa më bën nervoz. Unë nervoza? Po, po. Që, ti o djalë, që? Që? Mu që me fshia? Ja, ja, një herë jo, po, qu, jepi shko livadhit atje kryj punë tuja, këto fshin. Hajt. Ja. Dreq që më shtrën këto s'paska. E që do më morë në qafë edhe mu, kur puna s'më ka dosht.